Përshëndetje të gjithëve. Një dua të ndaj me ju një vendim të rëndësishëm që mori sot qeveria. Ku miratuam një marrëveshje shumë të rëndësishme kredie me Bankën Botërore, më saktë me Bankën Ndërkombëtare për Zhvillim e Rindërtim, prej 75 milion eurosh për të investuar gjithë sistemin e pastrimit dhe të pajisjeve dhe impianteve të trajtimit të ujërave të ndotura të bashkive që lagen nga lumi i Vjosës. Si që dim, lumi i Vjosës tashmë është park kombëtar, i rëndësisë më të veçantë, park kombëtar i pari dhe i vetmi i lumit fundit të egër në Europë, por nuk mund të kemi një park kombëtar të tillë nëse nuk merremi me gjithë sistemin e mirëmbajtjes, që nuk është thjesht fauna dhe flora që shohim, por është menaxhimi i të gjithë jetesës, gjithë komuniteteve dhe bashkive të cilat praktikisht lagen nga lumi i Vjosës, duke filluar nga Përmeti, Kulcyra, Tepelena, Memalia, gjithashtu dhe degët e sidomos dega më e rëndësishme që është lumi i Drinës Gjirokastra si bashki, duke përfshirë dhe duke shkuar deri në Selenis, ku kemi dhe një tjetër deg të rëndësishme të këtij lumi që është lumi i Shushicës. Është një punë e gjatë që kurorzohet sot, një negociat shumë e gjatë edhe përgatitje teknike edhe studimore, sepse terreni është i vështirë, janë 480 kilometra vilumore në një sipërfaqe zone të mbrojtur prej 12.000 hektarësh. Dhe që praktikisht sot për shkak të gjithë aktivitetit njerëzor rreth rrotull, qoftë banorve apo të bizneseve të ndryshme, ujrat e ndotura derdhen në lumin e Vjosës. Ka një emër karakteristik e marrëveshjes, është deti blu, pra është ekonomia blu, për shkak se sigurisht, siç e kemi thënë shumë herë, nga prend degët e lumeve, lumin e madh, gjithçka pastaj derdhet në det. Pra, është një investim i cili do të menaxhohet nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit në një bashkëpunim të ngushtë me AKUK-un, që është Agjencia Kombëtare e Sjelljes Kanalizimeve, që do të jetë agjencia zbatuese e këtij projekti, në bashkëpunim me të gjitha bashkitë që përmenda, rreth 8 bashki që do të jenë pjesë e projektit dhe që me cilat është punuar tashmë në këto 2 vite e gjysëm që ka zgjatur gjithë negociata. Praktikisht jemi gati, mas miratimit të marrëveshjes sot dhe të ratifikimit në parlament shumë shpejt, të nisi puna për ekzekutimin e një projekti që do të marrë natyrisht disa vite, po gjëja e mirë është që nuk është thjesht investim në infrastrukturë, është gjithashtu program asistence për bashkitë, për menaxhimin, me një program 3-vjeçar mbasi të mbaroj gjithë investimi, dhe program asistence dhe për biznese të cilat do të orientohen të gjitha drejt ekoturizmit, siç e kërkon edhe zona dhe siç tashmë ka filluar zona ta shfrytëzoj gjitha të pjesë natyrore, por edhe duke pasur parasysh dhe grante në ndim të bizneseve të cilat dimensionin mjedisor duhet ta kenë gjithmonë më të rëndësishëm. Vjosa nuk mund të jetë më pelgu ku hidhen beturinat apo ujrat e ndotura, po duhet jetë parku të cilin me cilin jemi krenuar, për cilin është punuar, për cilin dhe është protestuar, dhe që sot po nuk shoqërohet me investime të kësaj përmase, nuk mund të jetë parku që duam t'i lëmë trashëgim. Ky është vendim i rëndësishëm që unë doja ta ndaja sot me ju edhe me publikun. Faleminderit.